Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët, jemi në transmetim. Ky është ditari informativ i orës 19 në vijim të cilit do të ndiqni. Mbyllen hetimet e dosjes Lulzim Bashës për financimet e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prokuroria ngre akuza për falsifikim të vulave, stampave ose formularve. Bie akuza më e rëndë për pastrim të produkteve të veprave penale. I dërguari i posaçëm i Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor bën thirrje për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Matthew Palmer ka kërkuar dialog për reformën zgjedhore. Shëndetësia shqiptare është në krizë për mjek. Specialistët e qendrës së traumës i bëjnë thirrje qeverisë së Marmasa për të frenuar ikje të drejt Gjermanisë. Për këto dhe të tjera informacione, ne në komunikim të drejt për drejt me studion do të kemi edhe gazetarët tanë të cilët do na japin detajet të tjera mbi zhvillimet e ditës së sotme. Ministre e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj ka prezantuar projekt buxhetin për vitin 2020. Qeveria parashikon një rritje 4.1% për vitin e ardhshëm, por më pak investime publike. Nëse nuk I hapim dyer të Ballkanit, të tjerët do ta bëjmë para nesh, tha presidentja e zgjedhur e Komisionit Evropian në një takim të mbajtur me kancelaren Merkel. Ursula von der Leyen ka sugjeruar që të ruanin marrëdhënie sa më të ngushta me rajonin, për aq kohë sa nuk është e mundur të çelë negociatat. Do të vijojmë gjërësisht me informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion. Hetimet për financimin e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të Partisë Demokratike konkludojnë me akuzën e falsifikimit të vulave, stampave dhe formularve për Lulzim Bashën. Ende nuk dihet, nuk është vendosur nëse për kreun e Partisë Demokratike do të nisë një proces gjyqësor, por prokuroria u tërhoq nga akuza më e rëndë, ajo e pastrimit të produkteve të veprës penale. Prokuroria e Tiranës përfundon hetimet për kreun e opozitës Lulzim Basha, ish sekretarin e përgjithshëm Arberistani dhe financierin e kësaj partie Ilir Dervishi. 3 përfaqësuesit e opozitës akuzohen për falsifikim të vulave dhe stampave. Për ta është pushuar hetimi për pastrim të produkteve të veprës penale. Në thelb të hetimit është pagesa prej $650.000 e paguar për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hetimi për këtë çështje ka nisur 2 vite më parë. Lulzim Basha, Arberistani dhe ish financieri I Partisë Demokratike janë paraqitur 2 herë në prokurori për të dhënë shpjegime dhe I kanë mohuar akuzat. Partia Demokratike dhe drejtues e saj nuk kanë shkelur asnjë ligj. 3 zyrtarët e lartë të Partisë Demokratike do të përgjigjen penalisht vetëm për falsifikim të vulave, stampave dhe formularve. Hetimet e pagesave për lobim nisën pasi firma lobuese amerikane Muzin Capital Partners dha informacione shtesë për Departamentin e Drejtësisë. Kompania deklaroi 3 pagesa nga Partia Demokratike, gjithsej $675.000. Nga këto, vetëm pagesa prej $25.000 pranohet të jetë paguar nga PD-ja. $150.000 janë paguar përmes kompanisë offshore, Bienata Trade, por PD ka mohuar çdo lidhje me këtë kompani. Janë duke fluturuar në ajër dhe janë të nxitur dhe të përkrahur dhe të organizuar politikisht. E për më tepër informacion mbi dosjen e dërguar në gjykat për zyrtarët e Partisë Demokratike Lulzim Basha, Arberistani dhe Ilir Dervishi, ne kemi në komunikim të drejt për drejt me studion 2 koleget, Elona Gjylmi dhe Anduena Labani. Do e nisi me Elonën. Elona, ti raporton nga Kruja ku Lulzim Basha sapo ka pasur një takim me të rinjt. Cili ka qenë reagimi I kreut të Partisë Demokratike pas lajmit se dosja është dërguar në gjykat me akuzën e falsifikimit të vulave dhe stampave dhe formularve? Zotit Basha ishte një çmontim që faktoi se 90% e dosjes ishte e falsifikuar dhe fabrikuar enkas për të hequr vëmendje nga skandalet e qeverisë dhe sipas tij 10% që tjetër do të çmontohet në gjykat. Sipas zotit Basha, I pyetur nga dy CNN, nuk ka asnjë lidhje me rusët dhe të gjitha këto pretendimet e tij se nuk ka lidhje dhe se nuk ka kryer asnjë shkelje do t'i faktojë në gjykat menjëherë sapo të përballet. Unë ftoj të ndiqni prononcimin e zotit Basha kundrejt të pyetjeve të dy CNN nga Kruja. Sot
90% e gënjeshtrës u rrëzua dhe 10% do rrëzohet në gjykatë. Pra, sot dolën provat që prokuroria është e përdorur nga Edi Rama për të fabrikuar gënjeshtra që as vetë nuk i besonte dhe u detyrua të tërhiqej nga gënjeshtrat me cilat operoi për 2 vite me radhë. Tha që kishte prova për pastrim parash vetëm për të hequr vëmendjen nga skandalet e dosjes 339 që publikoi Gazeta Bild. Vetëm për këtë arsye fabrikoi këtë akuzë. Tha që kishte dokumente për para ruse dhe vetmja gjë që prodhoi ishte tërheqja me turp në këto akuza, nuk prodhoi asnjë dokument për këtë akuzë qesharake dhe të turpshme me cilën u detyrua të gënjente opinioni publik për 2 vite me radhë. Tha që kishte dokumenta hetimi kundër Partisë Demokratike dhe i vetmi dokument hetimi është dokumenti i Bilalit. Prandaj, e vetmja gjë që mund të them sot është që 90% e gënjeshtrës sot është çmontuar para gjithë shqiptarëve. Prokuroria është detyruar të pranojë gënjeshtrat të cilat i fabrikoi për shkak të presionit politik të Edi Ramës, dhe atë 10% me cilën ka çuar dosjen në gjykatë do ta çmontojmë në gjykatë. Si zoti Basha? Faleminderit, do ta shikoni. Akuzojnë si falsifikator. Vetëm përmes të vërtetës. Kjo është minimumi. Na akuzuan për agent rus, na akuzuan për pastrim parash, na akuzuan për gjithçka që ju duhej kur çdo skandal që plaste këta nxjerrin nga një akuzë. Pra, e vetmja gjë që solli deri këtu është qëndresa për të vërtetën dhe e vërteta do të shmontoj plotësisht dhe këtë 10% që ka mbetur. 90% ka rënë, edhe 10%. Keni lidhje me rusët? Edhe 10% do ta çmontojmë në gjykatë. Kontakt të drejt për drejt apo indirekt? E keni marrë këtë përgjigje me 10 herë. Lidhet me rusët i ka vëllai i presidentit më të dashur të Putinit në Ballkan. Këtë gjëgjës zbërthejni vetë, se besoj keni informacionet se kush është. Faleminderit. Ndërkohë ne kemi dhe kolegen Anduena Labani për pjesën tjetër të kësaj dosjeje. Anduena, hetimet e prokurorisë janë kryer nga 3 prokurorë, nga Ervin Karanja, nga Gjergji Tako dhe Kol Hysenaj, por firma e këtij të fundit mungon në dokumentin i cili është dërguar në gjykatë. Çfarë do të thotë kjo për ecurinë e këtij procesi? Çfarë ndodh në këtë moment? Në fakt, dërgimi në gjyq i çështjes numër 645 vitit 2018 me të pandehur Lulzim Bashën, Arben Ristanin, Ilir Dervishin, akuzuar për vepra penale falsifikimit të dokumentave dhe vulave të parashikuara nga nenet 190 fraksion 3 kodit penal, është dërguar dhe mban firmën e 2 prokurorëve. Ne kemi dokumentin me cilën janë njohur dhe të pandehurit me akuzat e prokurorisë, bëhet fjalë për Ervin Karanxhën dhe Gjergji Takon. Por ajo çfarë është evidentueshme është mungesa e firmës një prej prokurorëve i cili ka qenë që në fillim të hetimeve. Dua të kujtoj që ka mbi 2 vite që hetohet një çështje e tillë dhe Kol Hysenaj, një prej prokurorëve të kësaj çështje, nuk e ka firmën në këtë dokument, duke vënë dhe duke bërë të diskutueshëm nëse ky material hetimor do të ketë apo jo vlerën e një akuze të ngritur ndaj 3 zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike. Do të jetë gjykata e Tiranës, e fakti Tiranë, e cila do të vendos në seancën paraprake, e cila do të kërkojë dhe pak kohë, më shumë se 1 muaj do të duhet që të jidhet një short, të caktohet seanca paraprake dhe do të vendos nëse materialet e paraqitura nga prokurorët do të jenë të vlefshme apo kjo dosje do të rikthehet për procedurë. Vetë kreu i prokurorisë së Tiranës deklaroi për A2CNN që është vënë në dieni të këtij fakti, madje nesër ajo do të thresë të gjithë prokurorët, të 3 prokurorët, për të mësuar se cilat kanë qenë procedurat për të cilat sot jemi përballë një pikpyetje të madhe. Pse Kol Hysenaj nuk e ka firmën në një dokument të tillë, i cili është një vendim për përfundimin e hetimeve dhe vënien në akuzë të 3 zyrtarëve të Partisë Demokratike. Deri tani nuk kemi një konfirmim nga vetë prokurori Kol Hysenaj, pasi tentuam që ta telefonojmë për t'i marrë atit një reagim, por kreu i akuzës Tiranës e pohoi për ne që po jemi përballë këtij fakti dhe vetëm duke argumentuar më pas një analizë që do të bëhet në Prokurorinë e Tiranës me grupin e hetimit, do të shikohen se cilat kanë qenë procedurat e zgjedhura dhe të vendosura nga 2 prokurorë të cilët sot mbajnë firmën në një dokumenti zyrtar. Po Viola.
Ndërkohë për të kaluar edhe një herë tek Elona sot ka pasur lidhur me zhvillimin, ka pasur një reagim edhe nga Partia Socialiste, e cila prej kohësh në fakt edhe pretendon edhe artikulon akuzat se Partia Demokratike pra financoi lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet parave të ardhura nga Rusia. Çfarë reagimi ka pasur sot? Ka qenë Taulan Balla, kryetari i grupit parlamentar socialista, i cili nëpërmjet një statusi në Twitter pretendonte se nuk është i drejtë dosja, nuk është e plot dosja që i dërgohet prokurorisë dhe gjykata nuk duhet ta marrë, por ta rikthej për rishërtim dhe për plotësim. Pasi sipas zotit Balla, duhet të përfshijë dhe akuza për pastrim të produkteve të veprës penale të pastrimit parave. Pra duhet të ishte e përfshirë dhe kjo, dhe kjo është akuza kryesore për cilën nisi dhe hetimin ndaj zotit Basha. Dhe sipas Taulan Ballës duhet jetë spaku, institucioni dhe organi i drejtësisë që duhet hetoj zotin Basha dhe jo KÇK-ja, ose siç i quajnë ndryshe kryeministri, njerëzit që ende nuk e kanë kaluar vettingun dhe që janë akoma në organet e drejtësisë si kapçat kapësh. Pra sipas zotit Balla, me ngritjen e spakut, Basha duhet jetë një ndër zyrtarët e parë që duhet kalojë në hetim. Mirë, të falenderoj. Ne ishim në komunikim të drejt për drejt me dy koleget Anduen Alabani dhe nga Kruja me Elona Gjylmin. Faleminderit për informacionin. Shtetet e Bashkuara vijojnë që të bëjnë thirrje për dialog me qëllim arritjen e një marrëveshjeje mbi reformën zgjedhore në Shqipëri që zbaton rekomandimet e OSBE-ODIR. Apeli ka ardhur nga përfaqësuesi special i Washingtonit për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer. Përfaqësuesi special i Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer përsëriti nga Davos i thirrjen për një marrëveshje mbi reformën zgjedhore në Shqipëri. Materiali u shpërnda nga zyra e shtypit e kryeministrisë në Tiranë, e cila nuk ofroi asnjë shpjegim në çfarë konteksti u bë kjo deklaratë diplomatit amerikan. Është e rëndësishme që themelet demokratike të Shqipërisë janë të forta, që zgjedhjet janë të lira dhe që populli shqiptar ka lirinë të zgjedhë në mënyrë demokratike. Prandaj do na pëlqente të shihnim një dialog që sjell si rezultat një marrëveshje mbi reformën zgjedhore, që zbaton rekomandimet e OSBE-ODIR-it dhe një drejtim që çon sërish drejt normalitetit për demokracinë shqiptare. Palmer përshëndeti idenë e një mini Schengen i ballkanik, duke theksuar se SBA e mbështet iniciativën. Angazhimi i Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë që të promovojnë bashkëpunimin përmes të ashtu quajturës nisma e mini Schengenit është shpresdhënëse. Është një tregues që liderët në rajon po marrin përgjegjësi për fatin e tyre, po marrin në dorë të ardhmen e vet. Arkitektura e kësaj nisme ka vend për Malin e Zi, Bosnjë dhe Hercegovinën dhe Kosovën. Nisma është premtuese, ka mbështetjen tonë dhe angazhimin tonë për të bashkëpunuar me liderët e Ballkanit Perëndimor për ta çuar përpara. Përfaqësuesi special i Washingtonit kritikoi Europën për mosjapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por uroi që ky qendrim të korrigjohej në pranverë. Shpresojmë që Këshilli Evropian të rikthehet çështjes në mbledhjen e liderëve në maj në Zagreb, të arrijë konsensusin e duhur dhe të nisë atë proces aq të rëndësishëm, duke dërguar sinjalin e shumë pritur në rajon. Cila do qoftë qasja e Bashkimit Evropian, Palmer tha se SBA do të vazhdojë të avancojë me prezencën e saj në Ballkan. Avokati Redian Rajës, i lënë në burg si një nga të dyshuarit atentatit në Shkozet të Durrësit, ka ankemuar masën e sigurisë për klientin e tij. Sipas burimeve pranë gjykatës, prova kryesore e prokurorisë kundër tij ishte një shenjë gishti e Rajës në një palë syze, të cilat janë gjetur në mjetin që dyshohet të jetë përdorur nga autorët, mjet i cili u braktis në shkafand të ishmit. Redian Raja do të hetohet për akuzën e vrasjes së funksionarëve publik dhe vrasje e 2 ose më tepër personave mbetur në tentativë si dhe armbajtje pa leje. Prokurorët kanë dyshime se kanë qenë të paktën 3 personat në automjetin e atentatorëve në datën 1 nëntor. Operacioni i zhvilluar mbrëm kryesisht në zonën e Lushnjës nuk pati rezultat. Ndërkohë, prokuroria për krimet e rënda siguron edhe një provë të rëndësishme. Analizat balistike konfirmojnë se plumbat në vendin e ngjarjes janë qelluar nga armët të cilat u gjetën në mjetin në shkafand të ishmit. Në atentatin me armë në rreth rrotullimin e Shkozetit mbetën të plagosur prokurori Arian Doi, Aleksandr Laho dhe shoferi Andi Maloku. Ky i fundit ndoroi jetë mbrëm për shkak të plumbave në mushkëri dhe në shtyllën kurrizore.
Policia spanjolle ka vënë pranga 3 shtetas shqiptar me akuzën e grabitjes. 2 nga djemtë ishin të moshës 19 dhe 29 vjeç, ndërsa mes të arrestuarve është edhe një vajzë 23 vjeç. Ajo u kap në tentativë për t'u larguar nga Spanja nëpërmjet aeroportit, ndërsa në banesë u gjetën bizhuteri të shtrenjta. Gjatë kontrollit në banesat e tyre u sekuestrua një sasi parash, bizhuteri dhe sende të tjera me vlera të mëdha e po ashtu edhe maskat që përdornin gjatë vjedhjeve. Sipas policisë spanjolle, 3 të rinjt kanë realizuar më tepër se 30 grabitje në qytetin e Pontevedras në Spanjë, kryesisht duke hyrë në banesa. Automjetet që autorët përdornin ishin me targa false. Pasi realizonin vjedhjen e radhës, ata ktheheshin në Shqipëri për të rikthyer sërish në Spanjë duke përdorur identitete të rreme. Punojësi i parë i policisë së shtetit që doli në veting u shkarkua. Zyrtari i SHQB-s, Oltion Shehu, nuk justifikoi në burime të ligjshme para komisionit të jashtëm të vlerësimit 1.4 milion lek. Vetingu në radhët e policisë së shtetit nisi me një karton të kuq. Përjashtimin nga detyra të subjektit të vlerësimit zotit Oltion Shehu. Drejtori i zyrës së inspektimit të ankesave në shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesat, e njohur si SHQB-a, i pari që doli në veting ngeli në filtrat e tij. Komisioni i jashtëm i vlerësimit nuk u bind në pastërtinë e pasurisë së zyrtarit Oltion Shehu dhe për aftësitë e tij profesionale. Në seancën dëgjimore të zhvilluar të martën, komisioni vërejti se Shehu nuk justifikonte në burime të ligjshme 1.4 milion lek. Në shpjegimet e tij, Shehu tha se në vitet 96-2003 kishte punuar pa siguracione, si punonjës bingoje, kamarier apo menaxher hoteli, ku kishte siguruar të ardhura nga bakshishet, të cilat i kishte të pamundur të i dokumentonte. Të premten para komisionit doli edhe numri 2 i SHQB-s, Adriatikago, për të cilin nuk u konstatuan probleme në asnjë prej 3 kritereve të vlerësimit. Vijojmë me të tjera informacione. Shëndetësia shqiptare po përballet me krizën për mjek. Specialistët japin alarmin se profesionistët po largohen jashtë vendit e kryesisht drejt Gjermanisë. Qeveria duhet të shpallë situatën e emergjencës për mungesën e mjekëve në spitale. Kërkesa vjen nga shoqata e traumës dhe urgjencës kirurgjikale. Drejtuesi i saj, mjeku i shërbimit të traumës Agron Dojani, jep alarmin se largimet e mjekëve jashtë vendit do t'i boshatisin spitalet në Shqipëri pas disa vitesh. Në repartin e anestezi reanimacionit, neve tashmë kemi mungesë personeli mbi 5 reanimator. Tashmë kemi 8 deri 9 reanimator që mbulojnë gjithë punën voluminoze. Qeveria do të shpallë atë që quhet SOS, gjejmë mjetet dhe rrugët që t'i mbajmë këto kontingjente e shtruri kombit. Majni mend. Mas disa viteve s'kemi ku të vizitohemi. Shqipëria mban vendin e parë në rajon për numrin e lartë të traumave. 40.000 persona në vit pësojnë dëmtime të rënda deri humbje jete, kryesisht nga aksidentet rrugore. Mjekët shprehin nevojën për hapjen e një qendre të dytë për traumën. Kemi kapacitete më të mëdha akomoduese dhe trajtuese dhe mundësisht kemi një spital edhe më të madh. Dhe menaxhimi i traumave mos përqendrohet vetëm te spitali i traumës, por edhe në një spital tjetër. Pasi ne kemi të pamundur me këto kushte që kemi, me të njëjtat kapacitete të menaxhojmë traumat. Një numër i konsiderueshëm i traumave gjatë aksidenteve në rrugë përfundojnë me humbje jete. Mjekët thonë se një pjesë e vdekjeve që mund të evitoheshin ndodhin për shkak të mungesës së ndihmës mjekësore në vendngjarje dhe në vazhdim. Ne kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe kthehemi sërish bashkë.
U rikthyen për të vijuar me pjesën tjetër të edicionit, qeveria ka prezantuar për herë të parë buxhetin e vitit të ardhshëm. Ministrja e Financave Anila Denaj ka prezantuar drejtimet kryesore ku do zhvillohen financat publike në vitin 2020. Një buxhet teknik është ai që ka prezantuar qeveria në parlament me një rritje modeste të ardhurat dhe reduktim të shpenzimeve, por tek treguesi kryesor, ai i rritjes ekonomike, Ministria e Financave shprehet optimiste në parashikimin për rritje prej 4.1% vitin e ardhshëm dhe 4.5% në vijim. Rritja mbi 4% e parashikuar për vitin 2020 do të përkthehet në më shumë punësim, ku synohet krijimi rreth 35.000 vendeve pune, si dhe ulje e mëtejshme e shkallës papunësisë poshtë nivelit 11%. Niveli të ardhurave për 2020 pritet në 502.6 miliard lek, apo 3.2% më shumë, që sipas financave do të mundsohet nga lufta kundër informalitetit. Parashikimi të ardhurave për 2020, përveç zgjerimit natyral nga rritja e ekonomisë, faktorizon edhe përmirësimin e administrimit fiskal përmjet implementimit të projektit fiskalizimit dhe minimizimin e informalitetit në ekonomi si një objektiv kryesor i Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë. Sa i takon shpenzimeve, Denaj deklaron se do të mbështeten sektor prioritar si arsimi, shëndetësia, bujqësia dhe infrastruktura, por nga ana tjetër, investimet publike pritet të zbresin në 83.8 miliard lek, duke zbehur kështu një nga burimet e rritjes ekonomike. Arsyet që ndikojnë në këtë rënje janë objektivi i uljes së borxhit publik dhe tavani shtrëngues i projekteve me partneritet publik-privat. Deficiti buxhetar për vitin 2020 parashikohet të jetë në nivelin e 1.6% të produktit të brendshëm bruto. Ky përbën nivelin më të ulët të trajtuar në 2 dekadat e fundit. Në fund të vitit 2020, borxhi publik pritet të ulën në nivelin e 62.2% të produktit të brendshëm bruto për të zbritur poshtë 60% në vitin 2021 dhe më tej në një trajektori rënëse në 57% në 2022. Buxheti 2020 vjen këtë vit pa një paketë fiskale mbështetëse të mirëfillt, ndërsa nuk parashikon rritje pagash e pensionesh. Nëse nuk i hapim dyert të Ballkanit, të tjerë do ta bëjnë para nesh, tha presidentja e zgjedhur e Komisionit Evropian në një takim të mbajtur me kancelaren gjermane Angela Merkel. Ursula von der Leyen ka sugjeruar që të ruanin marrëdhënie sa më të ngushta me rajonin, por aq kohë sa nuk është e mundur të çelë negociatat. Bashkimi Evropian të mbaj pranë vetes Ballkanin perëndimor ose shtetet të tjera do të përfitojnë. Ishte ky paralajmërimi serioz i lëshuar nga presidentja e zgjedhur e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen pas bisedimeve me kancelaren gjermane Angela Merkel. Ajo tha se mbështet plotësisht qëndrimin e Berlinit pro zgjerimit të BE-s, ndërsa e konsideroi me domethënie të rëndësishme strategjike mbajtjen afër të vendeve të Ballkanit perëndimor, për aq kohë sa nuk do të hapen negociatat e antarësimit. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë përpjekje të mëdha për të arritur në këtë pikë të kërkuar nga ne. Do të fokusoj të gjitha përpjekjet e mia në projekte të përbashkëta që fuqizojnë rrugën e bashkëpunimit të ngushtë me vendet e Ballkanit perëndimor dhe kështu t'i afrojmë këto shtete me ne. Nëse ne nuk e bëjmë këtë, të tjerë do ta bëjnë. Të qasje e mbështeti edhe kancelaria Merkel. Është në interesin strategjik europian dhe mendoj se është shumë e rëndësishme që këto shtete të mos humbasin shpresën në perspektivën e integrimit. Ndërkohë vetëm 24 orë përpara takimit Leyen-Merkel, presidenti i Francës Emmanuel Macron kritikoi ashpër qasjen pro zgjerimit të Unionit Evropian, duke theksuar nevojën për reformim të procesit pranues. Gjithashtu paralajmëroi se nuk do të ketë hapje negociatash pa ndodhur ky reformim. Kancelarja Merkel distancohet nga deklaratat e Macron se NATO po përjeton vdekje cerebrale. Komentet kritikohen edhe nga sekretari i përgjithshëm i Aleancës Jens Stoltenberg dhe nga Shtetet e Bashkuara. E vetmja që i mbështet është Rusia. Deklarata e papritur e presidentit Emmanuel Macron mbi atë që e quajti vdekje cerebrale e NATO-s detyroi aleatët si Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të ngrenë burojat, kurse Moska ishte e vetmja që e përshëndeti. Macron u referua mungesës së koordinimit mes Europës dhe Shteteve të Bashkuara dhe agresionit në Siri të Turqisë. Kancelaria gjermane Angela Merkel ndërhyri pak orë më vonë për të moderuar tonet e Macron, me të cilin është përplasur për jo pak çështje kohë të fundit.
Presidenti francez zgjodhi fjalë ekstreme të cilat nuk përfaqësojnë pikpamjen time lidhur me bashkëpunimin brenda NATO-s. Mendoj se një retorikë e tillë nuk na nevojitet në këtë moment, edhe pse kemi disa probleme që duhet i zgjidhim. Duke folur në krah të kancelares Merkel, numri 1 i NATO-s Jens Stoltenberg siguroi se aleanca është e fortë dhe se çdo përpjekje për të larguar Europën nga Shtetet e Bashkuara rrezikon jo vetëm të dobësojë aleancën, por edhe të përçajë Europën. NATO është dhe do të mbetet shtylla e sigurisë sonë. Një aleancë e fuqishme është në interes të Gjermanisë dhe Europës gjithashtu. Bashkëpunimet transoqeanike duhet të ruhen dhe trajtohen me kujdes. As Shtetet e Bashkuara nuk e mbështetën deklaratën e Macron me sekretarin e shtetit Mike Pompeo që e cilësoi NATO-n si partneritetin më të rëndësishëm dhe strategjik në histori. E vetmja që duar trokiti ishte Moska, një zëdhënëse e qeverisi përkufizoi si fjalë të arta dhe të sinqerta ato të Macron, e gjithashtu një përkufizim të saktë të gjendjes aktuale të NATO-s. Ish kryetari i Bashkisë së New Yorkut, Michael Bloomberg, po konsideron që t'i bashkohet garës për shtëpinë e bardhë duke trazuar ujrat në fushën demokrate. Sipas Bloomberg, Joe Biden dhe Warren nuk janë kandidatë të fortë. Michael Bloomberg, ish kryebashkiaki i New Yorkut, është gati të zbresë në fushë për zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Lajmin e bën të ditur New York Times duke cituar disa burime, sipas të cilave 77 vjeçari do të zyrtarizojë kandidaturën gjatë ditëve në vazhdim. Ish qytetari i parë i New Yorkut duket se e sheh si një kandidat të dobët Joe Biden, ndërsa Bernie Sanders dhe Elizabeth Warren, sipas tij, nuk mund të fitojnë. Gjithsesi, kritikat më të mëdha i kanë adresë të presidentit amerikan Donald Trump. Gjatë karrierës së tij, Donald Trump ka lënë pas të dhëna të mirë dokumentuara për falimentime dhe padi nga kontraktore e konsumatorë që janë ndjerë të tradhtuar e të vjedhur. Trump thotë se dëshiron ta drejtojë vendin ashtu si bizneset e tij. Zoti na ndihmoft. Bloomberg po konsideron prej javësh përfshirje në garë, megjithse nuk ka marrë një vendim përfundimtar. Gjithçka duket se sugjeron një kandidim të mundshëm të tij. Disa bashkëpunëtorë të ngushtë thonë për mediat amerikane se ish kryebashkiaku është i bindur që Donald Trump do të rizgjidhet nëse Warren do të jetë kandidatja demokrate që do ta sfidojë. Nëse do të konfirmohet, çmimin më të lartë të kandidaturës së tij do ta paguajë ish zëvendës presidenti Biden, i konsideruar si favorit deri më tani. Bloomberg shihet me sy të mirë nga Wall Street dhe shumë zgjedhës demokrat. Është alarmante situata në Australi, ku zjarret masive po përhapen me shpejtësi për shkak të thatësirës dhe erave të forta. Qielli në shtetin e Walesit të ri jugor është bërë portokalli, ndërkohë që zjarret kanë diktuar edhe kushtet e motit duke krijuar rre dhe vetëtima. Qielli u bë portokalli në shtetin australian të Walesit të ri jugor, i përfshirë nga zjarre masive të paprecedenta. Më shumë se 90 vatra zjarri po digjen rreth shtetit, ndërsa mbi 1 mijë zjarfikës po luftojnë me flakët që ushqehen nga thatësira, temperaturat e larta dhe errat e forta. Ekspertët thonë se disa prej vatrave po krijojnë kushtet e veta të motit, përfshirë të ashtu quajturat rreth e zjarrit, që mund të prodhojnë vetëtima, por pa shi. Ka raportime për persona të bllokuar në përbanesa, ndërsa ekipet e shpëtimit nuk arrin dot atje për shkak të fuqisë së zjarreve. Fatkeqësisht jemi në territor të pasigurt. Nuk kemi parë kur kaq shumë zjarre dhe situatë të tillë. 90 zjarre vazhdojnë të digjen në rreth Walesit të ri jugor, 50 nga të cilat janë jashtë kontrollit. Autoritetet paralajmërojnë qytetarët të kërkojnë vendstrehime të sigurta kundër zjarrit në vend që të largohen, pasi sipas tyre është shumë vonë për të ikur. Paralajmërime për gjendje emergjence u lëshuan edhe në Queensland dhe Australinë Perëndimore, ku gjithashtu janë krijuar disa vatra. Në Walesin e ri jugor, zjarfikësit po luftojnë me flakët që prej shtatorit. Muajin e kaluar 2 persona vdiqën në përpjekjen për të mbrojtur banesën e tyre. Mbi 2000 hektar shkure ku jetonin koala u dogjën dhe qindra kafsh besohet të kenë ngordhur. Timi tani me kolegen Alba Prifti, e cila këtë herë raporton nga Washingtoni për disa prej ngjarjeve kryesore të mbuluara nga giganti mediatik CNN. Ndjekim raportimin.
Disa javë pasi procedurat filluan për impeachment të presidentit amerikan Donald Trump dhe dëshmi private të zyrtarëve të ndryshëm, publiku do të ketë mundësi të dëgjojë një dëshmi të hapur. Javën që vjen, diplomati kryesor amerikan për lidhjet me Ukrainën do të dëshmojë përpara shtëpisë së përfaqësuesve. Partia Demokratike ka hasur kriticizëm nga opozitarët e saj për mënyrën e fshehtë që kanë trajtuar çështjen e impeachment deri tani. Një fushat gënjeshtrash, këto janë fjalët e zëvendës ndihmës sekretarit të shtetit George Kent, i cili dëshmoi para hetuesve të dhomës së përfaqësuesve. Ai thotë se avokati personal i Trump, Rudy Giuliani, drejtoi një fushat në dëm të ish ambasadorës së Ukrainës, Marie Jovanović, për shkak të nismave të saj kundër presidentit. Jennifer Williams, një ndihmëse për sigurinë kombëtare e zëvendës presidentit Mike Pence, është antarja e parë e stafit të Shtëpisë së Bardhë që dëshmon në këtë hetim. Nuk kemi dëgjuar një dëshmitar të vetëm të vi këtu e të thotë se kjo ishte diçka tjetër dhe se dollarët nuk u përdorën për shantazh. Ish këshilltari i presidentit për sigurinë kombëtare John Bolton qëndroi në heshtje përballë thirrjes për dëshmi, ndaj tij nuk u lëshua një urdhër detyrues pas kërcënimit të avokatit se çështja do të luftohej në gjykat. Sipas një burimi të përfshirë në një libër që do të publikohet së shpejti nga një zyrtar anonim i Shtëpisë së Bardhë, Mike Pence mbështet përpjekjet për largimin e presidentit Donald Trump nga posti. Kur këto zëra dolën disa vite më parë, unë i përgënjeshtrova. Nocioni i vërtetë i këtij zyrtari anonim që ka shkruar një editorial, që tani raportohet të jetë libër, është thjesht të më bezdismua. Ngjarjet në kufirin Amerik-Meksik kanë tronditur komunitetin mormon. 9 gra dhe fëmijë me nënshtetësi amerikane u vranë në një atak makabër. Ata ishin pjesë të njëjtës familje të fesë mormone dhe nuk dihet ende cilët janë autorët. Funeralet për disa nga viktimat filluan të njëjtën në Meksikën Veriore. Dhe tani, gazetari Matt Rivers është tek skena e krimit me detajet më të fundit. Na u deshën qindra kilometra udhëtim me makinë për rrugë të vështira e male për të mbërritur në këtë pjesë rurale të veri perëndimit të Meksikës dhe kur mbërritëm gjetëm një qytet të pushtuar nga prania e ushtrisë. Në pikat e kalimit kufitar, ushtarët i kanë mbuluar fytyrat e tyre, janë të armatosur. Më mirë të jesh anonim në këtë zonë kaq të dhunshme. Mirëseardhët në Bavispe, qyteti ku 9 qytetarë amerikanë janë vrarë dhe djegur të gjallë të hënën. Ky vend është totalisht i mbyllur tani. Ndaj ne po na shoqërojnë me eskortë ushtarake drejt zonës ku së paku një nga vrasjet ka ndodhur. Ky është vendi eksakt ku Ranita Miller dhe 4 fëmijët e saj të moshave 12, 10 dhe 2 binjakët vetëm 8 muajsh u vranë. U vranë nga burrat armatosur dhe makinës së tyre më pas ju vu flaka. Kjo është ajo çka ka mbetur. Rrugës pak minuta më vonë janë edhe 2 makina të tjera të djegura. 2 nëna të tjera dhe 2 fëmijë u vranë gjithashtu me armë zjarri. 7 fëmijë të tjerë u arratisën. Ata ishin nisur disa minuta më herët nga shtëpia e Ranitës, disa blloqe më tej. Ato ishin pjesë e komunitetit mormon të qindra amerikanëve që jetojnë këtu prej një kohe të gjatë. Julian Baren gjeti një prej trupave. Qëndronte shtrirë në tokë, e kuptova menjëherë, ishte mbuluar në gjak. Familjarët duan të dinë se kush mund të qëllonte gratë dhe fëmijët dhe më pas të vinte flakën. Ne pam hetues meksikan në vendin e ngjarjes të mërkurën. Ndoshta nuk duket, por kjo zonë mund të jetë një nga më të rrezikshmet në të gjithë botën për trafikimin e drogës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë disa milje në këtë drejtim. Kartelet e drogës janë zënë në këtë terren për një kohë të gjatë. Qeveria thotë se kjo mund të jetë arsyeja pse njerëzit në këtë rrugë u vranë. Ata thonë se ndoshta një kartel ngatërroi këtë karvan për një tjetër, por familjet e viktimave nuk e besojnë këtë. Ata mendojnë se familjet u targetuan specifikisht nga kartelet e drogës. Nuk e dim pse. Komuniteti është përplasur edhe më parë me kartelet e drogës, por thonë se kjo ishte e papritur. Nuk kemi qenë kurrë të kërcënuar. Së paku jo aq sa të mendonim se gratë dhe fëmijët do të vriteshin. Presidenti i Meksikës, López Obrador, erdhi në pushtet me premtimin se do të reduktojë krimin në vend, por statistikat tregojnë se numri i vrasjeve është 6 herë më i lartë se në Shtetet e Bashkuara. Presidenti këmbgul se strategjia e tij e uljes së varfërisë do të lehtësojë dhunën nga kartelet e drogës, por disa po e humbasin durimin. E ndërsa autoritetet po kërkojnë të gjejnë përgjegjësit për këto vrasje, ato thonë se vrasësit kanë përdorur armë amerikane për të vrarë 3 gra dhe 14 fëmijë. Matt Rivers, CNN in Sonora, Mexico.
Smogu po mbyt një nga qytetet më të mëdha në Indi dhe gjykata e lartë indiane ka fajsuar zyrtarët e këtij qyteti se po heqin të drejtën e jetesës së banorëve duke neglizhuar këtë rrezik. Kryeministri Narendra Modi postoi në Twitter se ai mori pjesë në një mbledhje me zyrtarë të gjithë vendit ku diskutua gjatë situata në kryeqytetin indian. Të mërkurën shkollat u hapën sërish pas një mbyllje 2 ditore e shkaktuar nga ky fenomen. Cilësia e ajrit u deklarua shumë e varfër dhe kjo konsiderohet një përmirësim nga fillimi i javës, ku cilësia u klasifikua si shumë e rëndë. Me parashikimin e motit do të njihemi në vijim me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për këtë fundjavë. E shtuna do të fillojmë me kthjellime dhe vrazëra të shpeshta, por mesdita dhe në vijim do të rikthejnë sërish rreshtet në territorin shqiptar, ku më të dëndura rreshtet paraqiten nga mbrëmjes së shtunës deri mëngjesin e së dielës dhe fillimisht në zonat perëndimore dhe gradualisht drejt kufirit lindor të Shqipërisë. Për sa i përket pjesës së dytë të ditës së diel, ajo do të jetë kryesisht me kthjellime. Temperatura do të ulen në të dy vlerat ditore gjatë kësaj fundjave, duke shënuar nga 3 vlera më e ulët gjatë mëngjesit në skajin verior, në 5-6 gradë temperatura e mëngjesit në pjesën më të madhe të zonave malore, por megjithëse do të kemi kthjellime mesditën e së dielës, maksimumi pritet të shënojë 18 apo 19 gradë Celsius. Edhe kontinenti evropian në këtë fundjavë do të ruajë pak a shumë të njëjtën tablo të motit, ku do të vijojnë vranësirat në pjesën më të madhe të Europës. Megjithatë, edhe për këtë fundjavë rreshtet do të mbeten të fokusuara kryesisht në zonat jugore të Europës dhe më të shumta dhe më të konsiderueshme rreshtet priten në pellgun e Mesdheut, zonën e Alpeve të Europës, të cilat gjatë ditës së diel do të zhvendosen gradualisht drejt brigjeve perëndimore të Ballkanit. Temperaturat do të ulen sërish gjatë kësaj fundjave, më ndjeshme kjo rënje do të jetë në gjysmën perëndimore të Europës, por edhe në pjesën më të madhe të qendrës së kontinentit. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. E ishte kjo gjithçka ne kishim përgatitur për këtë edicion. Zhvillime të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Kemi ardhur në fund bashkë dhe do ndajemi këtu. Faleminderit dhe natën.